Lajmi për ekzekutimin mafios të një për e emrave më të lakuar të botës së krimit në greshi Vasilis Stefanakos, mbrëmjën e së mërkurës, ka rikëthyër në opinioni publik edhe emrin e shqiptarit të burgosur Alket Rizaj. Vasili Stefanakos, njëhej si organizator i aratisive të i ishqetsuar për përhapjen me shpejtësi të lajmit dhe për mendjen e emrit të ti, Alket Rizaj ka folur për gazetën shqiptare duke sëqaruar lidhjen e ti me mafiosin grek. Të pakton mua mos më ngataroni me këtë qështje, se so unë s'kisha lidhe më atë, kishë më koqë që i kishën prishë mua betet, e nuk dua që medet shqiptare të më përmëndin. Për këtë ras më erdi dhe policia e më pyeti, për unë nuk kam as një djeni për vrasjen. Alket Rizaj në rëfimin ekskluziv për gazetën shqiptare thot se me 57 vjeqarin grek ishin thjesht të njohur. Me Vasili Stefanakos ishim thjeshtë njohur dhe ime akuzuar në 2006 më pashkë, por nuk kemi asë lidhje me njëri tjetrin. Si pas medjave greke, mbrëmjene së mërkurës, dy persona me një motor të vjedur janë afruar automjetit që drejton të Stefanakos dhe e kanë qiluar me breshëri Kalashnikovi. A i është liruar para një vitje gjysmë nga burgu pas të të vitesh heqelirie. I konsideruar edhe si një nga baronët e burgjeve, a i ka kaluar një pjesë të madhe të jetës e ti pas hekurave të qelisë. A ti atribohet në të tjera dhe roli u dheqës në aktet e mafjes greke, si dhe një mardhënje, bashkëpunimi me antaret e grupit terrorist, komplotit celulave të zjarit. Stefan Nakos ishte dënuar me 21 vite e 3 muaj burg si autori një vrasjeje për të cilën akuzohet Alketrizai, ndërsa konsiderohet edhe si organizatori dhe finansue si arratisjeve spektakolare të ti nga burgu Famkeq i Kori Dhalos. Në vitin 2006, a është dënuar edhe me 14 vite e gjysëm për implikimet në vepnitari kriminale. Policia Greke ka hapur një proces setimi për të gjetur se kush fshijet pas kësaj vrasjeje.